Ja kush do t'jenë dy opinionistet që do t'jenë pjesë e sezonit të 4 të Big Brother VIP Kosova. Ndryshe nga formatet e mëparshme, këtë herë prodhimi ka zgjedhur të sjellë dy opinioniste femra duke ndryshuar skemën tradicionale mashkull-femër. Opinionistet e reja do t'jenë Olta Gixhari, e cila njihet për eksperiencën e saj në reality show shqiptar dhe ka qenë opinioniste edhe në Big Brother VIP Kosova 3. Me stilin e saj të drejtë për drejtë dhe komentet pa filter, pritet të sjellë energji dhe debate të forta në studio. Por surpriza është Leonora Jakupi, këngëtarja ikonme e karrierë të gjatë në muzikë, e cila këtë sezon vjen në një rol të ri si komentatore e zhvillimeve brenda shtëpisë së famshme. Tani e saj shihet si një risi që do t'i jap lojës një perspektivë më të butë por të mpret artistike. Edhe këtë vit Big Brother VIP Kosova do të moderohet nga dy she e suksesshme, Alaudin Hamiti dhe Jonida Vokshi. Të dy të rikthyer në drejtimin e emisioneve prime time, ata pritet të mbajnë ritmin e spektaklit, që tashmë është ndërruar në një ndër produksionet më të komentuara në rajon. Sezoni i 4 i Big Brother VIP Kosova po vjen me risi dhe prurje të forta dhe duket se formacioni opinionisteve është vetëm njëra prej surprizave që publiku do të zbulojë së shpejti. Nëse klikoni mbi butonin subscribe, do t'ju shfaqen të gjitha publikimet tona. Ju ftoj t'i bëni subscribe kanalit, të pëlqeni videot dhe të lini komentin tuaj.